Alkooli, droga, armët, lojrat e fatit, prostitucioni, pornografia, lufta biologjike, financat e bazuara në interes, sigurimet jetësore, anuitet, manipulim mediatik dhe gënjeshtra, shfarosja etnike dhe vjedhja e resurseve, këto janë disa nga industritë më të mëdha në Perëndim, ku vetëm disa të zgjedhur kontrollojnë masat. Dhe Islami e ndalon secilën prej tyre. A e dini pse bëhen luftrat kundër muslimanëve dhe pse mediat perëndimore na portretizojnë gjithmonë si të këqij? Sepse ne nuk jemi të mirë për bizneset e tyre të liga. Tu e ka thonë të japim kreditin që ky CEO lojëra, për shembull. Po, CEO lojëra. Nuk janë fjalët e mia, po më ka pëlqyer përmbledhja shumë e bukur që e ka bërë, sepse janë për një ato ndalesat e mëdha që a din Islami i ndalon, e këta që dynjanë e aspirojnë me vjel në maksimum, këtyne s'ju konvenon, a din. Prandaj e kum postu këtë shkrim, edhe është një përmbyllje shumë e bukur me tregu, a din, pozicionet, le të themi nëse futesh në garë për dynja, disa avantazhet tona janë këto, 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 siç ky është sistemi ekonomik botnor, apo kupton? Është i 100 e çfarë po di, 100, 150 vjetëve të fundit. Prandaj na e kemi të pamundur me qenë kompetitiv përderisa nuk pranojmë me lëshu pe në njënën prej tyne. Është e para. E dyta, si Islami si Islam nuk goditet por noj urrejtje le të themi të momentit tyne, jo, janë arsyet që bjerë ndesh me ato vlera që ata mishrojnë. Tash nëse thu ky debati që bëhet Islami është i papërshtatshëm për kulturën perëndimore, a din. Mas pari o çau kultura perëndimore, sot kultura perëndimore nuk e di as rrojën e vet as gjendjen ku e ka, do të thonë kemi prifta që dalin në komunitetin alfabetit ta promovu që Jezusi e do edhe ato edhe këto, a din. Islami s'ka lëshu pe në këtë aspekt. Jo, komuniteti i alfabetit o i papranueshëm. Se është ligji i Zotit, na s'kemi s'janë ligje të indi, të individit, apo kupton. Edhe në këtë aspekt, këto e kum bo share për me ju dhon një indikacion, që thonë, për ndritje që mos me i dhon zor ka njerë me u argumentu me disa bro, sepse nuk ka problemi me neve. Në momentin që na e lëshojmë pe këtu, ata na dojnë kret. Do të thonë, nëse nuk lëshojmë pe, kemi me pas sfida, dhe sfidat janë të vërteta. Për shembull ekonomia, apo ekonomia një prej, po më një prej temave që i flas zakonisht me njerëz, edhe me hoxhallar dhe me shokët mi, është disavantazhi në qasjen në ekonomi që e kemi. Do të thonë për me dash me bleti, me dash me bleti, me dash me themelu një biznes. Nëse je parimor, e ki shumë të vështirë për me i mbledh 100.000 euro, le të themi. Ku mi marr 100.000 euro? Do të thonë, çka është mekanizmi i parë që adresohen kret njerëzit? Banka komerciale, banka e ribasë, e interesit, apo? Po. Na e kemi ndaluar. Do të thonë, çka po të prodhon ti? Po të prodhon një disavantazh të jashtëzakonshëm për më u fut ti me provu me qenë kompetitiv në treg. Harame tjera, më fusha që ju përmenda ti, pornografia, një prej industrive ma të leverdishme, apo alkooli, një prej industrive ma të leverdishme, do narkotikët, mos flasim më nën toka anë e kënej. Kret to janë që neve na bëjnë më tonë të padëshiruam pse se s'po dojmë me lujt me rregullat e lojës që është e ndytë. A po merresh? Qartë, po. Do të thonë janë sfida që na përkasin neve, mendoj që njeriu që e ka da për një me jetu me hakikat për Allah, nuk lëshon pe. Atë, për shembull, unë e kum blej një banes para 3 vjetëve, veç me ta ilustru. Edhe bona dua, bona dua Zot, në banka nuk du me prek, s'u marr kredi kur asnjëherë. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Edhe nuk e kam në me marr, domethënë, edhe më kon të cof që thënë aty, se po principi prem këtë punë. As alkool s'um pi me potencu ndoshta tash tak vallëkin të ato ta luaj. Potencoj, potencoj. Po potencoj më nësi 40 vjet gati po bëj kur alkool në gorë s'kum shti. Kur zina s'kum bo, atë pe përmendim edhe këto që është shumë e rëndësi, prandaj flas me plot gojë për kurvninë kundër antivlerave e degjenerimit, apo kupton? Kështu që Allah të themi shyqyr elhamdulillah në tan kohën. Allahumma salli ala Muhammed. Prandaj jemi të fol edhe për riban. Edhe thash o Zot edhe Bëma i qarët i banesa shumë shtrejt ke bro. Po. Bëma i qarët se kisha as një të katërtën e shumës. Po. Une për hadër tonë nuk du me prek atë. Kishte në qatë vjet, në qatë vjet, një prej bankave. Mundësi të mirë. Dikon. Po flas në qatë vit specifik kur po duan me ble banesën, se lokacioni më përshtate kret kriteret që i kisha. Njëna prej bankave ku jam klient, unë edhe mos t'je japim tash mi bo marketing këtu. Çdo një muj, dy muj, ma çoj ke një SMS, i nderuar zotri Xhairi, 100.000 euro ti kemi aloku ty. A vjen si më kon, si me e dit ata që jam unë në proces të dash me ble banesën. Ai 100.000 euro që jem shilke pikën me njerë, habibi, a din. Po. Do të çfarë tundimi, le të themi, të lojës shejtani dreqi mallku me e pranu ofertën, rrogën e kisha të mirë, muj me pagu këto për një afat, a din, qa po di, 10 vjeçar, 15 vjeçar, edhe u mshelke kriza e banesës. Po ngula kom, bro, ngula kom, a din, thash, so puna takvallëkut, sa puna e vlerave të cilat unë që 40 vjet jum eduku edhe jum mësu me jetu me to, a din. Për mu është hard no alkoholi, është hard no kredia, është hard no zinaja, po qa ka kosto kjo, s'muj me ble banes kur, po kur bren, kur, inshallah, ta jetën me qira shkoj, a din. Pse është një princip që më ka pëlqy mu, kërcënimi është shumë serioz për bindjet e mia fetare. Luftë me Allahun. Luftë me Allahun, bravo. Atëherë këtë kërcënimi unë qaq trim nuk jam, unë jam trim në sfera tjera, po këtu s'po më merr ka mendja, a din, po valla. Edhe elhamdulillah bi vesh me me përmbyll ilustrimin. Ta gjeti Allahu në qare. Da, bro, a din, Alhamdulillah. Di me shpjegu, ma, vesh, njëri i qe 20.000, i qetri që 80.000, që s'jep kërkush 20.000 euro për kollaj bursët. Po, po, po. Një akraba që 30.000, a din, po, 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 po. U bone me banesë. Alhamdulillah, ala kulli. Alhamdulillah, kjo është shembull i mirë. Edhe interesi s'ka prek. Allah shyqyr atë. Tash a i mund mi ngja krejtve, Allah alem, unë nuk e di, unë vetë kallzoj rrezikun që e mora, tu bo dua me lë shpirtin që s'po du me ngjy anë asnjëherë, atë. Pse? Pse bindjen e kom që për një është e, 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 me lujt me zjarr që thënë ata. Edhe zoti ma çeli një një udhë. Është e tash ajo banesë janë dy bineç apo? Tash aty banesë janë dy bineç. Po, tash aty. Alhamdulillah, inshallah. Një vjet i bonën po, para. Një vjet po. Dy javë. Alhamdulillah.